Domatja e egur, e njohur si alke kengit, do të kultivohet në Malishev. Andaj për këtë perim që ka kërkesat të mëdha, sa do hap një biznes në këtë komunë. Investitori italian Pier Pavlo Cavalieri tha se kjo është një mundësi shumë e mirë për kultivimin e këtij produkti në Kosovë. E kemi pasë në Kosovë ka mundësi të zhvillimit, ka terenet e mira, ka mundësi të mira. Me këtë zyrë, po fillojmë punën së pari, po vendosim gurin e parte një projekti shumë gjigant. Jo vetëm prodhimin, por edhe kultivimin e saj në Kosovë, për me dhenë një produkt shumë të mirë. Dërsa kryetari komunës së Malishevës, Hajdin Berisha, tha se me investitorin italian për takohet për të tretën herë dhe tani ndodhe në ambient e pune. Që nga momenti i parë kur në bashkëpunim me politikat qeveritare na është ofruar ky biznes, institucionet e komunës e kanë mirëpritur, i kanë krijuar kushte edhe për takime e në të ardhmen do t'i krijojmë kushte për zhvillimin e biznesit për cilin jemi të interesuar si institucione por edhe qytetarët e komunës Malisheves. Ushtruesja e detyrës së ministrës së tregtisë dhe industrisë Arbresh Krasniqi ka uruar për hapjen e kësaj zyre. Buqëve të Malishevas ju duhet një investimi tilë, ju është dashtë. Malisheva po të regon edhe një herë gatishmërin që është serioze t'i pranoj investitorët e huaj dhe sigurisht që kjo është ndjenja më e mirë për mua. Nërsa zëvëns ministri i bujqësis Vesel Krasniqi është prejër optimist duke thënë se ka kërkuar nga investitorët që produktin t'afusin në programin e ministrisë së bujqësis për vitin 2019.